Në kukëll, shatin e vogël të ndodhur mes Lezhës dhe Shkodrës, ndodhet kompleksi muze Ndre Mjeda. Këtu jetoi e punoi poeti, albanologu, politikani e teologu i mirë njohur i rindjes kombëtare shqiptare, Ndre Mjeda. Mjeda vendosi të krijonte këtë qendër të re fetare në rreth të malit Kakarish, ku përveç shtëpisë së tij të banimit, do të kishte edhe një kapelë lutjeje për banorët. Ndërtesa dykaqe me stilin neoklasik u hap në vitin 1907 dhe për realizimin e saj punuan mjeshtrit Tibran të kohës. Që prej vitit 2006, kompleksi muze drejtohet nga Domnik Urqini, që është një herësh dhe famulltar i kishës. Fal pasionit të ti, qendra po merr gjithnjë e më shumë vëmendje dhe është kthyer në një atraksion teje të preferuar turistikë.